Ja, se nga inda shop e nxjerrin këtu. Ai më e ke. Edhe i fije, edhe i fije. Ai po ja gjit, po ja gjit, po ja gjit litorin ai s'po mujë, edhe asaj. Se mos u vëmë se do të tre bën. Hajde, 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 çaju, çaju. Ku e ti? Ku e ti? Ti, ti, ti. Ja më së sen lëndë më bot. Alo. Alo, më se më vjen. Alo, su. Alo. Marian. Vitali Zeci. Jo, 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 se te, Marian, ai te. Jo më po hidhi kanë.